Komunikimi si cilësijete ishte tema bashkëbisedime që gjimnazistët e 28 nëntorit në Shkodër zhvilluan me ekspertën e kësaj fushe, gazetaren Arlinda Çaushollë. E kënaqur me ushtrimet praktike të gjimnazistëve, ajo thotë se modeli i tyre duhet të rrezatojë në masën e gjerë të rinisë, sepse ka mungesa në komunikim, sidomos për të rritë, edhe duhet një punë jashtëzakonisht e madhe që të përmirësohet. Unë do isha për shumë që të fuste si lëndë komunikimi, ose etiketa, mënyra e të sjellurit, ose mënyra se si qasimi me gjërat, sepse është shumë e nevojshme qoftë për përballu edhe vështirësitë e jetës, qoftë edhe për përballu edhe veten me hijeshi edhe me cilësi, se fundi fundit komunikimi është cilësi jete. Një shoqëri civile dallohet nga mënyra e komunikimit, ndaj për këtë ka shumë rëndësi edukimi që në familje dhe në bankët e shkollës. Për këtë ka ardhur koha që komunikimi të përfshihet si lëndë veçantë në shkolla. Unë mendoj që po, e kam sugjeruar deri diku, por do isha shumë e lumtur nëse do ishte si lëndë veçantë, sepse baza është komunikimi, domethënë baza mund mos jesh një person jashtëzakonisht i arrir, por në rast se ke një komunikim të mirë, sido që të jetë i realizuar si person. Nëse jemi të interesuar që ta forcojmë harmoninë shoqërore, gjë të cilën ne si shoqëri e kemi të nevojshme, duhet të përmirësojmë nivelin e komunikimit. Momentin që njeriu ka krijon një ur, automatikisht edhe harmonia bëhet shumë e realizueshme.